Një 23 vjeçare shqiptare në Greqi zhduket pa lënë gjurmë. Një vajzë shqiptare zhdukur pa lënë gjurmë pas ditën e 11 shtatorit nga zona e Harilau në Greqi, teksa autoritetet policore në Selanik kanë ngritur alarmin për gjetjen e saj. Bëhet fjala për 23 vjeçaren Artiola Mesi, teksa mungesa e kontakteve me familjarët prej disa ditësh ka ngritur dyshime të forta se jeta e saj mund të jetë në rrezik. Më në detaje, në njoftimin e saj, buzëqeshja e fëmijës shprehet. Në datë 9/11/2024 pas dite, u zhduk nga zona e Harilau në Greqi, Artiola Mesi me origjinë shqiptare, 23 vjeç. Buzëqeshja e fëmijës u njoftua në datë 16/9/2024 për zhdukjen e saj dhe ka vazhduar me publikimin e detajeve të 23 vjeçares me kërkesë të familjes së saj pasi mund të ketë arsye që jeta e saj është në rrezik. Artiola Mesi është 1.60 metër e gjatë, pesha normale, ka flokë të zinjë dhe sy të gjelbërt. Ajo kishte veshur një bluzë roz dhe pantallona të shkurtra jeans. Ajo ka një tatuazh në krahun e majt, një flutur.